përsëris, sikur unë të besoja çfarë u tha për Zvërnecin, jo do kisha dalë në protestë, po do isha akoma aty. Sepse ajo që u tha, ato që u thanë ishin të tmerrshme. Por fatmirësisht të pavërteta. Dhe ajo që është më e vështira në këtë kohë të re ku kemi hyrë është si bëhet me të vërtetën dhe si bëhet që njerëzit ne t'i informojmë më mirë dhe njerëzit të ndjehen të informuar si duhet dhe mos të ndjehen të lënë jashtë procesit. Se ky është një problem më vete. Dhe këtu unë nuk fajësoj njerëzit. Këtu unë e kërkoj përgjegjësinë tek vetja edhe tek mënyra se si ne jemi mësuar të ndërtojmë komunikimin, që me sa duket është një mënyrë që sot duhet riparë. Sepse nuk nuk e sjell rezultatin. Dhe kostoja është shumë e lartë për një dizinformim aq të madh të kesh një kosto kaq të madhe, majin ne e kemi pasur me një rritje tjetër shumë të lartë të turizmit, qershorin nuk e kemi. Shifra e fundit që kam parë është barazim me vjet. Ndërkohë që po të shohim trendin nga janari duhet të ishte bum. Kemi pasur anullime pa fund. Ë në emër të të Shqipërisë janë goditur shqiptarët. Është goditur puna e njerëzve që janë janë në në pritje gjithë dimrin që të vijë kjo kohë. Janë goditur të ardhurat. Dhe përse për arsye që janë shumë më komplekse se sa Zvërneci, patjetër, por tani këtu flasim për Zvërnecin, se aty u bë gjithë aty u ngrit historia e tradhtisë, e shitjes. Sikur të ishin gjithë tradhtarët si puna ime, Shqipëria s'do kishte asnjë tradhtar. Ë fakti është që e gjithë përpjekja ime me të gjitha të metat dhe me të gjitha gabimet qysh se unë kam filluar të merrem me politikë, ka qenë e lidhur me të bukurën, ka qenë e lidhur me pastërtinë, ka qenë e lidhur me transformimin fizik të hapësirave, sepse unë besoj shumë që e bukura ka një impakt të paçmuar pastaj në të gjithë zinxhirin e vlerës që krijon shoqëria. Vende të bukura dhe të varfra ka. Po po më gjetët një vend të shëmtuar dhe të pasur, ma tregoni. Në shëmti nuk bëhet pasuri. Flas për komunitetin, flas për punën, nuk flas për kriminelët. Në shëmti ka vetëm krim dhe llum. Edhe njerëz që mbijetojnë. Tani, e gjithë historia ime në detyrë flet për një përpjekje të vazhdueshme, herë me sukses, herë pa sukses, për t'i bërë gjërat më bukur, për t'i bërë qytetet më bukur, për t'i bërë hapësirat më të bukura, për të bërë më shumë për natyrën. Po shikoja se po bënim, po bëjmë një film të shkurtër për çfarë kemi bërë ne për natyrën. Me siguri shumë nga gjërat nuk i di, nuk dihen. Po kemi mbjellë 5 milion pemë. Kemi bërë një sistem të tërë të zonave të mbrojtura. Zonat e mbrojtura i kemi bërë ne. Ligjin e zonave të mbrojtura, i pari ligj i zonave të mbrojtura e kemi bërë ne. Agjencinë e zonave të mbrojtura e kemi krijuar ne. 40 e kusur hidrocentrale leje të dhëna më parë në shtratin e Vjosës i kemi anuluar ne. 9 hidrocentrale në Valbonë nga 11 2 nuk i nuk jemi nuk patëm çfarë t'i bëjmë sepse ishin nisur po 9 hidrocentrale në lumin e Valbonës i kemi anuluar ne. Pra Të anullosh gjithë këto hidrocentrale nuk është të, të prishësh të prishësh tenda. Është të shkosh kundër interesash financiare të mëdha. Kemi bërë. Tani si mund si mund të jemi ne dhe si mund të jem unë njeriu që do do uh, betonizoj Zvërnecin. Ça ça muhabeti është ky? E vërteta është që unë besoj shumë se ne jemi në një fazë që mund të shkojmë shumë më lart ose mund të shkojmë poshtë. Pse? Sepse turizmi masiv ne nuk na çon shumë më lart, po na çon poshtë. Dhe ne duhet të kalojmë tek një tek një kategori tjetër turisti dhe konsumatori. Ne duhet kërkojmë që këtu të vijnë ata që shpenzojnë shumë. Juve të gjithë e keni dëgjuar Mykonosin. Ça është Mykonos? Mykonos është një vend ku shkojnë turistë që konsumojnë shumë. Edhe është një vend i vogël që ka të ardhurat më të larta gjatë sezonit të verës nga të gjitha destinacionet e tjera të Greqisë. Pse? Sepse aty ka tjetër nivel. Ideja që këto rezortet e mëdha turistike të luksit janë për ata që vijnë, nuk janë për ne, është një idiotësi. E kundërta është e vërtetë. Ato sjellin të ardhura në ekonominë tonë shumë më tepër, njëri nga ata sjell në ekonominë tonë shumë më tepër sa sjellin 100 që janë të nivelit më të ulët. Është e provuar sepse ata nuk vijnë në hënë. Ata vijnë në një vend ku në radhë të parë do të marrin njerëzit që punojnë. Jo po nuk do na marrin ne ata, do marrin do marrin filipinasit. Patjetër do t'i marrin dhe filipinasit në qoftë se ti nuk do që të shkosh të punosh. Sot Këtu ku jemi, në këtë vend ku jemi, në gjithë këtë gji, nuk ka paga, nuk ka paga më të ulëta se në Greqi. Nuk ka. Në të gjithë zinxhirin. Nuk, nuk ndodh. Sot hotelet në Shqipëri nuk e kanë më pyetjen që sa të paguaj, ore do a, a do punosh a s'do punosh. Dhe pagat janë si në Greqi. Tani i doni si në Gjermani. Duhet të shkojmë në një nivel tjetër. Tjetra, Po mirë, ça do hanë ata njerëzit aty? Do vinë me bukë me vete ata? Me, me bukë me vete do vinë që do, do hanë produktet që do prodhohen këtu. Ai, ai resort është një fabrikë përpunimi për produktet e gjithë zonës. Edhe përtej. Po, po për të lëvizur, si do lëvizin? Bicikleta? Kur të shkojnë në Butrint, do shkojnë në bicikletë. Se do dalin nga aty. Do shkojnë në Butrint, do shkojnë në Kala të Kaninës, do shkojnë andej, do shkojnë këtej, si do ta bëjnë? Bicikletë. Gjithë sistemi transportit. Po peshkimi, e të tjera e tjera. Dhe është e provuar që një euro që hyn në një resort luksi, përkthehet në 1.6 deri në 2 euro jashtë resortit. Vijmë tani tek projekti. Ju e keni parë, u bë, është, do mba, që nga koha e nazizmit edhe e komunizmit, nuk kishte ndodhë që të shkonte një libër në prokurori. U mor një libër, shkoi në prokurori. Çfarë është ai libri? Projektet e arkitektëve të huaj në Shqipëri. Projektet e arkitektëve të huaj në Shqipëri, të cilat janë projekte të investitorëve shqiptarë që duan të bëjnë ndërtime. Pra, nuk është se arkitektët e huaj vijnë bashkë me ndërtimet. Vijnë që të bëjnë projekte për ata që ndërtojnë këtu. Dhe o do t'i bëj dikush, o do i bëj dikush tjetër, o dikush tjetër. Tani, është më mirë që godinat tona, se po vija dhe pashë ca pallate që po ndërtoheshin nga i pandalshmi kryetari i Bashkisë Kavajës. Po ndërtoheshin, nuk flet njeri asgjë, nuk thotë njeri asgjë, aty vazhdon një pyllzim pallatesh. Niveli Zh. Çfarë problemi kanë këta që niveli arkitektonik dhe niveli i ndërtimit të shkojë komplet në një kategori tjetër? Çfarë problemi kanë këta që Shqipëria të bëhet një vend ku ndër të tjera të vinë edhe për arkitekturën? Bilbao ishte një qytet i mallkuar për shkak edhe të gjithë historisë së terrorizmit, ETA e ku di unë se çfarë. Me një muze të Frank Gehryt, Bilbao u kthye në një destinacion që u transformua komplet ekonomikisht. Vetëm me një muze. Muzeun e Frank, paguan qimet e kokës, gjithë Ata sorrat, se sorra ka kudo, u hodhën që ç'është kjo e si do harxhojmë ne qindra milion për një muze, vetëm nga ai muzeu. Tani vijnë njerëzit në Tiranë, vijnë të huaj në Tiranë dhe në Tiranë 3-4 ndërtime janë nga këto të rejat që janë kanë marrë formë, kanë përfunduar, edhe e shohin Tiranën sikur ku po shkojnë. Ça problemi kanë këta me këtë? Pse, pse që nga problem? Po kur shkojnë lojtarët shqiptarë që luajnë në, në kampionatet e tjera, pse nuk, pse nuk çuditen këta? Pse nuk çuditen? Ne jetojmë në një botë të hapur, ç'do me thënë kjo arkitekti i huaj, arkitekti shqiptar. Dhe për më tepër, kjo është një, kjo është një shkollë në natyrë për të gjithë arkitektët shqiptarë, që të mësojnë, që të, të bashkëpunojnë me mjeshtrat dhe të nesër të bëhen ata emra të mëdhenj në botë. Sepse të, të dalësh dhe të sulmosh një projekt që akoma nuk është bërë, është inkuizicion. Ku e di ti se si do jetë? Po le t'i lëmë të gjitha ato. Në fund fare, një gjë është pak po e sigurt. Ne nuk bëjmë dot një projekt që nuk e pranon Bashkimi Evropian. Nuk e bëjmë dot. Ose duhet të themi nuk futemi në Bashkimin Evropian. Kaq e thjeshtë është historia.